Maqedonia ka për herë të parë një qeveri të përkohshme teknike. Kryeministri i ri Emil Dimitriev gjatë fjalimit në parlament tha se do të punojë për zgjedhje të drejta dhe demokratike dhe për vazhdimin e projekteve ekonomike të qeverisë së Nikola Gruevskit. VMRO-ja dhe BDI-ja ngulin këmbë që zgjedhjet e parakohshme të mbahen më 24 prill, ndërsa Lidhja Socialdemokrate ka paralajmëruar bojkotimin e tyre nëse mbahen në këtë datë. Njofton nga Shkupi korrespondent ynë Isak Ramadani. Kryeministri i ri i qeverisë teknike të Maqedonisë, Emil Dimitriev, mori 72 vota nga parlamenti i cili paraprakisht votoi për vetëshpërbërje. Zotin Dimitriev e pret një punë vështirë. Ai dhe partia e tij planifikojnë që zgjedhjet të mbahen më 24 prill ashtu siç qerën dakord fillimisht ndërmjet 4 partive kryesore me marrëveshjen politike të dyqershorit dhe 15 korrikut. Por Lidhja Socialdemokrate, ligjvënësit e së cilës e bojkotuan seancën parlamentare për miratimin e kryeministrit dhe kabinetit të tij, ka paralajmëruar edhe bojkotimin e zgjedhjeve nëse ato mbahen më 24 prill. Kryeministri i ri Dimitriev gjatë fjalimit në parlament tha se do të angazhohet për një proces të lirë dhe demokratik të këtyre zgjedhjeve të parakohshme. Ai bëri thirrje Lidhjes Socialdemokrate që të japë kontributin e saj për zgjedhjet në kohën që ministri i rendit është nga radhët e opozitës. Ai po ashtu bëri thirrje që harmonia të zërë vendin e tensioneve, ndërsa bashkëpunimi në vend të konfliktit, që komunitetet etnike të dëshmojnë se dinë të përballojnë sfidat drejt rrugës së integrimit të vendit në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Bashkimi Demokratik për Integrim, që mbështet fort datën 24 prill për zgjedhjet, nuk shpjegon nga ana tjetër pse së pari nuk e pret miratimin e ligjit për median dhe transformimin e radio-televizionit publik të vendit sipas kushteve të marrëveshjes së Prishtinës. Dhe akoma mendojmë që ka hapësirë, ka vend që të gjithë ata që mendojnë që nuk është datë e qelluar të reflektojnë dhe të respektojnë marrëveshjen e arritur dhe të dakorduar mes katër partive politike dhe komunitetit ndërkombëtar. Një numër analistësh mendojnë se partitë aktuale të pushtetit do të bëjnë çmos për të dalë në zgjedhje më 24 prill edhe përkundër mungesës së konsensusit me opozitën dhe rrezikut eventual për thellimin e krizës më pastaj. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.